să fie digitale, ăștia mi-a verificat că piese legiuri lidru me zbatimin e mosa rati kovit. Shpresoj që jeni i vetishëm edhe keni i parasysh ato mosa. Ju lutëm dy persone, dy antar të vendbatimit i keni të caktum. Njëri është Vajci Reshti, edhe identifikusi i identitetit. Zëtë i, për në interesuar, që në është obligimi, që ka e tiri obligu Vajci Reshti? Për në interesuar, që ka e tiri obligu, që kërë shusë? Vajci Reshti, kështë të barë në rëndim. Mirë, distancë, distancë, po, për në rëndim. Vazhdojmë me më Moskat, Moskat dhe të me pasit cilje vëtus, edhe ku kemë dezinfikusi i jute? Mije, atëherë, e obligonëm. Masë kur të kërish procedurë që këtë që zërë e më kapot, i keni edhe mosët e të dikomisë. E dezinfikonë duhur. Vazhdojmë të këtë identifikusi, cili është të pikimi ju lutën. Po, edhe, është një moment kur du të me largu mosët prej hundës e të dikomisë. Qaj moment edhe vazhdojmë, pasaj të këtë vazhdojmë procedurë. E merë tejnë dhe vëtimit, e vëton edhe në fund krek prapër të të me këtur dhe lërgohë. Mirë, përveç kësoj është edhe një obligim që e do të vazhdojnë kolegë. Mirë, përveç kësoj është edhe një me nga dëshminë të vaksinës, apo testit. A i kanë dëshminë e vaksinës? Po. A më të të shumë? Po. Arsyja është me pasë sepse në është ta... Shkodram duke.